Drejtuet si politik i Parti Socialiste në qarkun e Tiranës, Erion Velijaj, ka vjuar fushatën antarësimeve të reja në disa nga zonat rurale të krej qytetit. Në takimet e shvilluara në njësit dajt, Zalbastar, Shëngjej, Zalher, Brzhit, Kërab dhe Lajën 12, Velijaj foli për investimet e kryera nga qeveria dhe bashkia e Tiranës në këto zona kanë e reja, e kanë quar vlerën e pronës në dajtë, ku ka kërcuar më shumë se ku, ku do tjetër. Fakti që lidja rrugës e arbrit me Zalbastarin e këthen distancën në pun minutash dhe tjep një kënajsi ajo, ajo zigzake me spishave, unë besoj që rezultati flet vetë. Njerëzit të japit rezultat aty ku ke punuar dhe aty ku ke mbajt fjale. Si pas velijajt, edhe kundështartë më të mëdhenjë kam përfituar nga qeverisja e partijës socialiste edhe kundështari më i madh sot është më i pasur, Kur qeverisin socialistët bëhet qytet, bëhet shtet dhe përfitojnë të gjithë. Formulën e fitores në, në zgjedhjet e vitit 2025, Velia i shën antarësime të reja. Ta mbajmë hapur këtë derë, e ta mbajmë hapur këtë parti si e vetmja mënyrë për të siguruar të ardhmen e për të pasur një fitore akoma më të madhe në vitin që vjen. Drejtuesit e Parti Socialiste ka njësur tur takime shme strukturat dhe antarët e saj në kuadrë të përgatitjeve për zjedjet e ardshme.